gëzuar festën e Shën Valentinit të gjitha grave shqiptare. Dua t'ju uroj sepse motrat tona, pavarësisht se janë të besimit të gjysmëhënës ose të kryqit, që të gjitha kanë të drejtë që të bien në dashuri, të dashurojnë. Dhe kjo është dita e të dashuruarve. Është ditë e veçantë sepse pikërisht në këtë ditë unë arrita të kuptoj se përse ne kemi emrin Alban. Për një shkak shumë të thjeshtë. Emri Alban është emri i maleve, i Alpeve, dhe ky emër nuk është grek, por është emër i fisëve kelte, të cilat janë përhapur edhe në Britaninë e Madhe, Albion, dhe janë përhapur në të gjithë Europën perëndimore. Pra, kur ju thoni Ballkani perëndimor, ju i bëni nder në fakt pushtuesve të huaj që e quajnë këtë Ballkan, që në gjuhë turke do thot male. Është përkthim i Alpeve shqiptare. Pra do t'i quajmë malet perëndimore ose Alpet perëndimore dhe jo Ballkanin perëndimor. Në fakt, të gjitha Alpet e Europës perëndimore janë Alpet ilire shqiptare dhe nuk ka pse të thuhet Ballkani perëndimor. Nuk jemi në një vend kaq i vogël. Toponimet e ilirëve janë shtrirë deri në Europën qendrore, deri në Poloni. Dhe slavët janë të ndërgjegjshëm për një gjë të tillë. Pra të quhet ky gadishulli i Alpeve, një herë për gjithmonë, që në gjuhën e pushtuesve ka fjalën Ballkan, që do thot malet. Dhe këtë emër ta vëmë pikërisht ditën e Shën Valentinit, ditën e dashurisë, që në fakt të mësojmë të duam atë dheun. Kur themi fjalë të huaja, ne nuk e duam atë dheun. Kur themi fjalë që i kanë përdorur gjyshrit tanë, ilirët, atëherë ne dashurojmë atë dheun dhe kjo është dita e dashurisë. Mirupafshim në filma të tjerë të bukur shkencor. Qofshi të dashuruar gjithmonë.